përshëndetje dashurmiq, ju përshëndesim nga Leipzigu, ku ndodha në ditën e dytë të kongresit të partisë tonë si motë të CDU-s së Angela Merkelit. Gjatë ditës së djeshme kam patur rastin të bisedoj së afërmi me disa nga figurat drejtuese të CDU-s me emra të njohur, kontribus të jashtëzakonshëm për Shqipërinë, si Dr. Johan van der Poel, Dr. Gunde Krishbaum, drejtuesit të ekipit ekonomik në Bundestag dhe në partinë tonë si motër, ndërsa gjatë ditës sotme pres takon me kryetarin e partisë dhe ministrin e mbrojtjes Annegret Kramp-Karrenbauer. Në fokus të bisedave e qenë së pari çështja e integrimit evropian të Shqipërisë, pra hapja negociatave, u falendëruar CDU-n Gjermane për qëndrimin i hapi rrugë emocionit të Bundestag, planit me 9 pika, planit dhe u refuzi për nxjerrjen e Shqipërisë nga kriza, si dhe kam kërkuar vazhdimin e kësaj mbështetje, çka më është konfirmuar në të gjitha takimet që kam pasur këtu në Leipzig me përfaqësuesit më të lartë politike gjermane në Berlin, po edhe me përfaqësuesit e tyre në Bruxelles, në veçantë me David McAllister, kryetarin e afetit Komisionit Punëve të Jashtme të Parlamentit Evropian, dhe me figurat e tjera të rëndësishme, eurodeputete, parlamentare, ministra qeverisë federale, të cilët kanë rifeksuar mbështetjen pa kushte për Shqipërinë, për shqiptarët, në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian dhe për planin e Bundestagut, natyrisht mbështetjen për opozitën, për Partinë Demokratike, Partinë e Simonte, për cilën ju kam shprehur mirënjohjen time më të thellë. Dua të ndaj me ju dashur miq edhe një lajm tjetër të mirë. Gjatë ditës djeshme, po edhe gjatë ditës sotme, në fokus ka qenë plani ekonomik i Partisë Demokratike, që siç e mbani mend, siç e dini, është hartuar mendimin e ekspertëve më të mirë të Christian Demokratëve Gjerman, të partisë dhe të fondacionit Konrad Adenauer. Ne vazhdojmë bashkëpunimin me ta, në veçanti sa i përket investimeve gjermane në fushën e teknologjisë, investimeve gjermane në Shqipëri, ku ambicia jonë është përmes ofertës qeverisë arshme të demokratëve dhe fuqisë kapitalit dhe inovacionit gjerman, edhe Shqipëria përfitoj dhjetra, mijëra vende pune të sektorit teknologjisë dhe të sektorit të informacionit, në mënyrë që edhe Shqipëria, njësoj si vendet tjera të rajonit, në veçanti Serbia, të jetë në gjendje të krijojë dhjetra mijëra vende pune me paga të mira për rinin shqiptare, në veçanti. Janë shumë optimist nga kontaktet në Leipzig, si shtash, edhe me përfaqësues të qeverisë, po edhe me përfaqësues të sektorit të industrisë dhe teknologjisë gjermane, dhe në them me siguri të madhe se nga Leipzigu do të kthehemi sot me zemrën plot, po besoj edhe me duart plot sa i përket planit për ta nxjerrë krizën, për ta nxjerrë Shqipërinë ekonomike nga kriza dhe për ta futur Shqipërinë në rrugën e zhvillimit ekonomik me investime gjermane, me investime europiane, me vende pune dhe me teknologji të përparuar. Ju përshëndes nga Leipzigu dhe ju pafshim së shpejti në Tiranë. Ju pafshim.